aktualishti Sabo vjen edhe nga pjesëmarrja në këngën magjike. Po, kënga magjike. Je prezantuar aty me cilën këngë? Me këngën Hajde, është një këngë që miqtë e mi ma kanë dhuruar dhe i falenderoj shumë se për këtë dhuratë. Sepse është një këngë që ka krijuar impact, është një këngë që ka nota shqiptare në melosin e saj, është një këngë që është mirëpritur nga të gjithë moshat, dhe ky është suksesi për një artist të duat çdo mosh. Është një këngë që do të ngelet gjatë në arkivën e muzikës shqiptare, sepse është ndërtuar e tillë, vjen e ndërtuar me pak karakter rus, do të thoja, sepse kënga fillon me a cappella, kënga dhe pastaj fillon duke u shkrirë në ritmi, vjen më javasht, duke u shpejtuar në fund për të nxjerrë një këngë që ka një tekst të mrekullueshëm dhe një melodi që është prioritet që unë këndova këtë vit. Ne do dëgjojmë një fragment patjetër, po cili është subjekti i tekstit, domethënë çfarë? Subjekti i tekstit të shjeta. Ne gjithmonë jetojmë të përditshmen, por gjithmonë brenda vetes kemi gjëra shumë të bukura që nuk na shoqërojnë me kohën. Që do të thotë një dashuri e humbur, që do të thotë që ti pavarësisht se ke dashur dikë apo e do dikë, nuk e ke me vete aktualisht, por do të thotë që jeta vazhdon dhe ty të kam gjithmonë në zemër. Më duket se do e fitoke ti si vjet këngën magjike. Faleminderit, faleminderit shumë. Më duket se e more me këtë këngë. Faleminderit shumë. Këngën magjike si vjet. Dgjoj, pjesëmarrja në festival është vërtet emocion. Të gjithë konkurrojnë për të fituar, është absolutë kjo gjë. Sigurisht, normal. Por qëllimi është që të marrësh këtë duar të kitje. Qëllimi është të lidhet e brendshmja me aktualitetin. Më pëlqen shumë fraza që ka shkruar Rozana Radi, të cilën e falenderoj, dhe Kledi Baiti. Jeta pa ty nuk ka vlerë, sepse gjithmonë në këtë jetë do të kesh nevojë për mbështetjen e dikujt krah vetes. Kjo jetë e vetëm nuk është asgjë. Kështu që e dua dashurinë. Dhe ne të urojmë suksese në këtë edicion të si vjetëm, po kënga është e bukur, kështu që do të kesh këngë dhe do kesh një këngë shumë mirë. Unë jam shumë falënderuese sepse ju jeni gjithmonë përkrahëse dhe një mund të them që ju jeni të gjithë artistët janë mirënjohës për krajën artistike dhe për gjykimin e saktë që keni bërë për secilin prej nesh. Me thjesht për qiellin gjërat e bukura që ju bëni, kështu që ju presim gjithmonë me shumë kënaqësi në studio. Aurel, kënga magjike është tani në datën 4, 5 dhe 7 tetor në Pallatin e Kongresit. Është një kompeticion shumë i bukur sepse këtë vit ka performanca të jashtëzakonshme, ka këngëtar shumë të mirë të muzikës live, ka marrë një formë shumë të bukur, mund të them që sot jemi të barabartë me APA-t që ka Europa apo gjithë bota. Dhe jam shumë i lumtur që këngët tona sot transmetohen dhe shikohen edhe në Amerikë, sepse këtë e ndjek në kanalin tim në YouTube dhe ndjem shumë bukur që ne shqiptarët e Amerikës na shikojnë paralelisht, se në fund të fundit jemi ndarë në pjesë të barabarta në gjithë botën, po jemi ne, në fund jemi ne. Absolutisht.